Kadri dhe Dafina Puci, prindër të 3 fëmijëve, jetojnë çdo ditë mes skamjes dhe një lufte të vazhdueshme për mbijetesë. Të ardhur nga Kuksi rreth 30 vite më parë, me shpresën për një jetë më të mirë në Tiranë, Pati nuk u buzëqeshi. Vitet kaluan, por sfidat vetë se u shtuan. Ndidhi kanoshë. Do me mbledh për hallit i motës, se shishit me bo. Do me la qerane, do me la dritat, energjinë elektrike dhe pastaj do me dalë. Në shtëpi kanë vetëm vajzën, të detyruar nga varfëria, 2 djemtë e tyre, sot 15 dhe 18 vjeç, janë në jetimore. Zemra e nënës është plag, malli për djemt është i papërshkrueshëm. Po më mungon, po s'ka qa bëj, se mi ka marrë shteti për, se s'kisha shtëpi. Ka marrë që të vogël. Ka qënë 6 vjeç kur mi ka marrë shteti. Ma mirë t'i kem afër nënës, nuk du t'i kem darkë. Çifti mbledh kanaçe çdo ditë për të siguruar bukën e gojës dhe disa të ardhura që mezi mjaftojnë për të paguar qiran e një strehimi të përkohshëm. Ju nuk keni asnjë të ardhur? Jo, fare, asnjë, asnjë. Si i siguroni të ardhurat? Të ardhur asnjë fare, me këto lekë që marrim kanaçe për shkak. Gjysmë aty dajmë, gjysmë, po prap nuk erdh me ti se nuk kërcet. Atash, atlash qiran, apo të... Apeli i tyre është i thjeshtë, kërkojnë një dorë që t'i ndihmojë që të kenë një jetë më të mirë.